të pasuksesshme fatkeqësisht në deeskalimin e situatës mes Kosovës dhe Serbisë. Kësi vlerësimi i u dha shefi diplomacisë evropiane Josep Borrell, takimeve të ndara që i kishte me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti e presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në marginat e konferencës së sigurisë në Munich. Diplomati spanjoll që i kanë mbetur edhe disa muaj deri në fund të mandatit, gjatë udhëheqjes së politikës së jashtme dhe sigurisë së BE-s, shpesh ka ditur edhe të befasoj në diskursin e tij politik karshi dy vendeve. Madje para ca muajsh çuditi shumë kur vijës kufitare mes tyre i u referua sakt me kufiri Kosovës me Serbinë. Kosovo ndërbodhë with Serbia. Por pse ndodh ky ndryshim në çësje karshi Kosovës i Borrellit, diplomat që vjen nga Spanja, vend ky që bashkë me Rumaninë, Slovakinë, Greqinë e Çiprën përbëjnë pesë shenantarët e Bashkimit Evropian që nuk e njeh Kosovën e pavarur. Me fillimin e luftës në Ukrainë, krejt politika e Bashkimit Evropian, duke përfshirë edhe politika jashtme sidomos, është sinkronizuar në mënyrë të plotë me politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në këtë drejtim, edhe qëndrimet e Zotit Borrell kanë pasë ndryshime, sepse janë shumë ato afërta tash me ato të Bashkimit Evropian. Kur vizitoj Prishtinën në janar të 2020, Sklan Kosova pyeti atë pikrish për mundësin e njohjes nga pesëshja. Unë nuk e kam detyrë që t'i bindi ata të njohin Kosovën. Bashkimi Evropian nuk një shtete. Unë prezentoj Bashkimin Evropian e jo shtete individuale. Detyra kryesore imja është që të lecojnë negociatat Serbi-Kosovë. Edhe emisari Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, është nga një vend mos njohës pro Slovakia.